Да. Родился недалеко, так уж не сильно. Не имею в виду до Атланты. Не имею себя где говорить. Просто не ты в Турпахе. Прожбитый. Але и он порадок ще присвоил так со своей. Форса там на посу до 2-1 лет. Уж ты я ногал. А что с Бугаром? Не знаю, все вообще. Кур два тени кренар, все там там, я тебе говорю, два тени кренар, я тебе говорю. Кюш и ведьмин гуштим, все гуштим пьеда, ну как его? Të shpreh mirë njohen më të thellë, respektin më të madhë për fetiu, për sakrificet i sublime, nderin që i bëri flamurit kombëtar, që i bëri kombit, që i bëri ju, që i bëri. Ten feti voglin dëshmorin më të ri të kombit shqiptar që ra në fushbetejnë më të rrezikshme që ekziston sot, ra për lirin, vlerat e saj për paqen dhe sigurin. Isola familjes ngushëllimit e të gjithë bashkëluftarëve të fetiut, komandantëve të gjitha niveleve, por gjatë vizitësime në Washington, ngushëllime prekse shprehu dhe sekretarja e shtetit Hillary Clinton. Kontributi i tij ka qenë i jashtëzakonshëm, si bashkëluftarët e tij, ashtu dhe komandantët e gjitha niveleve, u shprehen me superlativat më të mëdhej për kapiten Feti Voglin, rënjën e ti heroike në zonën më të rrezikshme që ekziston në planet, zonë që vendoset, përsa i përket sigurisë, zonë që vendoset në kufirin midis Afganistanit dhe Pakistanit. Edhe njëherë, duhet t'i shpreh familjes nderimin më të thellë, të ndaj me ta nderimin e madhë për djalën e tyre, mirënjohjen më të madhe të shqiptarve për veprën heroike të Feti Voglit.